Izraeli ka shpalur gjendin e luftës, ndërsa një kolon tankesh ka shkuar drejt gazës. Medi dhe uaj raportojnë se ka përleshe me militantët Hamasit në kufin ndërsa ushtre Izraelite thot se kanë goditur 500 objektivat Hamasit. Dërimë të një raportojnë për nëmbi 700 viktima Izraelite si dhe 2500 dhe plagosur shumë prej tyre në gjendit të rëndë. Nërkon në frontin palestinez ka 436 viktimë dhe 2270 të plagosur. Forësat e mbrojtës e Izraelit në një konferencë për shtypë thanë se ka ende militanta Hamasit që luftojnë në 7 ose 8 lokacione në jukë të Izraelit. Izraelit thotë se shumica e pikave të depërtimit nga Gaza në Izrael janë byllur kryesisht me tanke. Hamasi nuk dëshiron asiloj dialogu dhe dëshiron të distancoj botën arabe nga Izraelit, dekleroj Ministri Jashtë të Mantoni Tajani, duke jo përgjigjën një pyetje në sesur me Hamasit, synon të ftorin më kombin e mardhonjeve midis Tel Avivit dhe botës arabe në veçanti Arabi Saudite. Ndërko, një zëdhënës i ushtrisë Izraeli dhe Jonathan Conrikus përmes një video të postuar në platformën X, tha se vendi i kështë e vendosur 100.000 trupa rezervë frangazës për luftën e vazhdueshme ma Hamasin. A ishtoj sa ata duhet të siguroshin që Hamasi nuk do tjetë në gjende të qeveris ribin e gazës, raporton New York Times. Conrikus shtoj se synimi i trupave Izraelite janë luftëtarët e fundit palestinesë të infiltruar në Izraelin një gorë.